Mirë se vini në programin Doktori në Familje. Sot i ftuar është doktor Shkëlqim Balili, doktor i shkencave mjekësore, mjek i specializuar për obstetrik, ginekologji, diabetologji dhe ekografi. Doktor Shkëlqimi punon pranë ambulancës së Spitalit Amerikan Vital, si dhe në klinikën e tij private Alfa në Lundër, për konsulenca ginekologjike. Së bashku do të flasim për shtatzanin ektopike ose bara jashtëmitre, siç njihet në gjuhën popullore. Baraja Shmitre është një situatë e rrezikshme për jetën e gruas, po qëse nuk diagnostikohet në kohë. Doktor Shkëlqimi, mirë se vini sërish në studion tonë. Mirë se gjeta. A mund të tregoni çfarë është shtatzania jashtëmitre ose bara jashtëmitre, siç është mësuar populli të thotë? Po. Ky është një variant patologjik i shtatzanisë, dhe quhet zakonisht shtatzania ektopike. Do të thotë që nuk ka vendin e duhur, ose në gjuhën popullore thotë shtatzania ose bara jashtëmitre. Fakti është që kjo hyn në barën me rrezik të lartë. Po. Hyn në barën e rrezik të lartë në tre muajin e parë të shtatzanisë. Pra, në një ndër patologjitë me rrezik të lartë të tre muajve të parë të shtatzanisë janë bara jashtëmitre, aborti dhe ajo që quhem ne mola identitor, identiforme ose regjenerimi kanceroz ose regjenerimi tumoral i shtatzanisë brenda dhe një nga shkaqet kryesore që quhen barë me rrezik të lartë është hemoragjia. Pra, hemoragjia quhen shtatzani me hemoragji të tremurit pas shtatzanisë. Dhe kuptimi psikologjik dhe medikal i shtatzanisë ekstra, do më thëmë, jashtëmitre ose ekstrauterine, jashtë uterusit, është kur kjo shtatzani në mënyrë patologjike nuk zhvillohet brënda mitrës, në atë endometër të specializuar dhe të pregatitur nga hormonet për zhvillimin etapë mas etape nga embrioni në fetus dhe pastaj në një fëmijë, por zhvillohet në tubin uterin, ose në një vend tjetër jashtë mitrës, pra një barë patologjike, ektopike, e cila ka disa forma dhe disa varietete, dhe që natyrisht jep një rrezikshmëri shumë të lartë për faktin sepse veza kurrësi nuk mund të regjenerohet dhe të zhvillohet në tub. Dhe vjen një moment dhe që kjo ka në rastet kur nuk ndiqet normalisht dhe kur vizitat nuk janë ashtu si rekomandohen në fillim të shtatzanisë, atëre vjen një moment dramatik që ajo çahet, rupturohet dhe hemoragjia është profuze dhe rrezikon jetën e gruas. Cilat janë llojet e shtatzanisë jashtëmitre? Së pari duhet ju them, një shtatzani ektopike ose ekstrauterine në 90% të rasteve të saj vendoset në tubin uterin, në pjesën ampulare, në pjesën më të gjerë të tubit. Por ka raste kur ndodhet në vezore, bivezore, kur ndodhet në abdomen, në perituan, ka dalë veza nga tubi dhe vendohet në mezenter, në abdomen, në zor, në zor, ose zhvillohet në qafën e mitrës, ose në qafën e mitrës. Cilat janë më të shpeshta? Cervikale. Bara me shpeshtë e ekstrauterines është ajo që thash parë në 90% në barën, në pjesën ampulare të tubit. Në vendet tubi, i uterin, që ta din juve, ka pjesën e gjërë, fimbrjet që e thithin vezën, pjesë ampulare e tubit dhe pastaj i smikja e ngushtë. Zakonisht është në pjesën ampulare. Kjo mund të ketë një rast që të abortoj veza në tubë, të abortoj jashtë, mund të abortoj, ose të rritet dhe po kaloj 7 javë, 6-7 javë maksimalja, tubi nuk i ka shtresat histologjike për të mbajtur fëmijën, për të mbajtur vezën, por është me shumë irigacion, me shumë vazagjaku, me shumë pleksus venoze, dhe ruptura e saj sjell një hemoragji intraperitoneale, intraabdominale. Pra, hemoragji të brendshme, thot populli. Unë, populli e thot, ne shumë bukur e thot, ndërsa ne mjekët e quajmë hemoragjia intraperitoneale, brenda perituanit, brenda cipës që mbledh organet. Që mbështjell organet.
Dhe kjo, unë kam pasur raste që në urgjencë, pa e vizituar fare, gjendja gruas në gjendje shoku, me anemi, me pus filiform, me zbetësi, e kemi operuar dhe kemi gjetur 1 litër gjak të lirë me koagula brenda barë. Dhe më thënë, është shumë e rrezikshme kur arrin të bëj dramën ose atë që quajmë ne hapjen, rupturën e tubit, dhe më thënë, dramën abdominal, ose hemoragjin e brendshme, është shumë e rrezikshme. E kërcënon jetën e gruas. Cilët janë faktorët ose shkaqet të cilët çojnë në formimin e kësaj bare? Atëre, unë mund t'ju them, ekuivalenti bazë që sjell një shtatzani ekstrauterine është vonesa e migrimit që duhet bëj ajo për 2-3 ditë të kaloj rrugën nga Tirana në Durrës, nga tubi në të vejnë uterus, nga vëndi ku është fekonduar, të shkënë të rrugë. Dhe faktorët kryesor që e pengojnë, sepse Zoti e ka bërë në mënyrë të shkëlqyer. Ka bërë tubin, tubi është 2-3 mm, veza është e vogël, spermatozoidi akoma i vogël, por peristaltika që bën tubin, dhe disa cilje, ose cilje që ka bërë cime, shumë bukur ma për këtheve, që ka tubi, e ndimojnë vezën të emigrojë dhe të shkojë atje. Kur kjo pengohet, ashtu cili janë faktorët? Faktorët e pare janë infekcionet gjinekologjike, infekcionet kronike, të pamjekuara, cervicitet, smundet e qafës mitës, parametritet. Kur këto agravohen, rëndohen, zgjaten, atëre quhet një simptom, një sindrom, një sindrom do të thotë një grup simptomash, që quhet smundje inflamatore pelvike. Domethënë, kur cipat e mitrës dhe tërë gjithë anekset e muterusit janë të infektuara, atëre tubat, natyrisht janë të infektuara, janë të entura, janë të inflamuara, dhe nuk mund të kalojnë nga edema, nga inflamacion. E para kjo, mosha mbi 35 vjeqë. Është dhe një në paratez, kur marrëdhëniet seksuale bën të frikshme, bëja është ligjore, e thotë më kapën, në kapën, në momenti bërë tak, një spazme petubit, mbeti brënda. Edhe merë vesh që bërë ekstrauterime. Kur bërëm sheftas edhe o bura, o në kapë. Edhe kjo spazma ka ndenë. Atere moshat ashun, këto spazmat. E tjetër, janë endometrioza, shumë e shpesht e jetë. Janë peritonitet tuberkulare. Janë operacionet e apendicitit, operacionet abdominale, cilat kreojnë aderenca dhe e tërheqin. Pastaj, ka dhe shkaqet të tjera, do me thënë, kur janë vetë infekcionet që hynë dhe që japin nga dalsim të përgjithshëm të gjëndjes për të kaluar veza nga tubi në uterus. Të gjitha këto janë faktorë që të regojnë që mund të ndodhi ekstrauterine. Dhe fundi që duhet për të them është aju që është një recidiv, pra një femër, një grua që bën një ekstrauterine, ka shumë mundësi që të kjo tjetë recidiv në barën tjetër. Dhe ka shumë raste që është bërë një operacion, është hequr tubi, tubektomia quhet, hiqet tubi, kur ka ardhur tjetër, është hequr tubi tjetër dhe ka ngelur infertile për jetën. Pra, në këto raste, gruaja nuk lind, ngelet shtatzani. Mbandej dhe një operacion që po arrije, 50% e ka raste se 50% tubi është hequr nga dëmtimi që pëson gjatë rupturës ose nga inflamacioni që ka. Jemi duke folur për shtatzanin ektopike ose barën jashtë mitre. Të ftuar në studio kam doktor Shkëlqim Balilin, doktor i shkencave mjekësore, mjek i specializuar për obstetrik, ginekologji, diabetologji dhe ekografi. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është shtatzania jashtë mitre, llojet e shtatzanisë jashtë mitre, pse kjo gjendje është e rrezikshme për jetën e nënës, shkaktarët që çojnë në shfaqjen e barës jashtë mitrës. Vazhdojmë bisedën me doktor Shkëlqimin. Doktor, cilët janë shenjat klinike të shtatzanisë jashtë mitre, pra cilët janë ato shenjat që çdo nën shtatzan duhet t'i vlerësojë dhe të paraqitet tek mjeku? Atëherë unë mendoj kështu. Kjo pyetje që më bët juve, se cila është klinika, ka shumë vlerë dhe unë dua që t'jap një mesazh, t'jap një këshill të gjitha grave që dyshojnë për shtatzani, ose që kanë vonesë menstruale,
të paraqiten për një konsult ke mjeku dhe jo të shkojnë farmaci për të bërë një test shtatzanie. Këtë e theksoj për një fakt, sepse kjo shtatzani, e cila hynë në barë me risk për jetën e gruas, të parën gjë që ka vonesë menstruale. Pra, ka një vonesë menstruale dhe kjo vonesë karakterizohet me një gjakrrjedhje të pakët, me një ngjyrë të errët dhe që në momentet caktuara ka një dhimbje të mprehtë, një formë kolike, një dhimbje e fortë, e cila te gruaja mund të shkaktojë një dramë, mund të shkaktojë një gjendje lipotimie, një gjendje të fikti, me zbehtësi, me urrënje të pulsit, me një puls të dobët filiform, me të përzjera, me të vjella dhe me humbje të vetëdijes. Më falë, kjo hemoragjia fillon në mënyrë të vetëvetishme dhe zgjatë shumë në kohë, sa ditë mund të zgjatë? Nuk zgjatë. Kjo nuk është hemoragji menstruale. Kjo është nuk është hemoragji nga menset ose nga barë ose nga abortet. Kjo është një hemoragji që vjen si rezultat i efektit hormonal që bëhet në këto raste dhe që vetë shtatzania që zhvillohet në tubë, jo në uterus, krijon një hipertrofi, një zhvillim, një të asaj shtesë superficiale të endometrit, e cila është bosh, nuk ka gjë brenda. Dhe që në shumicën e rasteve bie në sasi të pakët dhe shumë të errët. Pra gruaja të referon klinikisht nga ankesat. Doktor, kam një vonesë menstruale një javore, kam pasur pak sekrecione dhe ka një dhimbje të fortë në fund të barkut, në mes, në shpatull, në kuriz, e cila mund të arrijë në kolik abdominale, në dram. Në dhimbje të forta. Dhe pastaj, kur kjo kalon në këtë gjendje dhe rëndohet nga ulja e tensionit, nga pulsi, nga pamja, atëherë mendohet që këtu ka pësuar dram, ka pësuar ruptur të. Pra, kjo është një shenjë. Shenjë tjetër e kësaj, shumë e rëndësishme, është që bëhet në përgjithësi në të gjitha rastet, është ekzaminimi një hormoni të veçantë që quhet hormoni shtatzanisë dhe që ja ka emrin beta-ACG-a, gonadotropina korionike. Ka dy fraksione, alfa dhe beta. Ne bëjmë beta-ACG-a quhet dhe kjo përcakton mirë nëse është ekstrauterine apo është barë intrauterine. Naturisht, vlera është këtu. Në qoftë se kjo është në vlera të ulta dhe nëse mbas 24 orëve ose 32 orëve del që ka vlera të ulta, dyshimi është për barë e shmitre. Pra, cilët janë metodat e ekzaminimit? Çfarë përdorni? Edhe një tjetër për ekzaminim, për shenjat klinike. Ekzaminim në shenjë klinike është, domethënë, gjendja kritike e të smurës. Të gjitha këto dhe ekzaminimi dhe ekografia që mund të vjetë vë efektin që nuk ka mas shtatzanie in utero, po ka një mas adneksiale e cila është në adnekse, ke ovari, dhe që këtu mendohet që tjetë ekstrauterinja, tjetë bara. Pra, ekografia është një ndër ekzaminimet që mund të përcaktoj barë në këto pike. Tjetër, vizita e doktorit. Ose ajo që... Bëni ju vizitë gjinekologjike edhe në këto raste. Është domosdoshme. Vizita është alfa. Dhe ne, gjatë të rjetës unë që kam punuar të rjetër... Sepse në vitet e më parshme nuk ka pas ekografi. Jo, nuk ka pas, s'ka nevojë, ne kemi duar të ekografi, sa më të një. Dhe me anë e vizitës e shikon, uterusi ka pamje normale, ka zhvillim normal, është jo gravidik, konsistenca është e fort, nuk është i but, dërsa ne kemi kapur, unë nuk duat lavdori veten, po e kam kapur gravidancën që në moshën 6 javë, sepse bëhet si fik i pjekur, ke pa ca fik single, që janë shumë të ëmbël, të butë, të mirë, ashtu bëhet mitra e shtatzane, dërsa një mitrë e shtatzane është e fort. Është e fort. Por ajo desha të tem këtu nuk është vizita,
po është një funksion që i bëjmë ne. Ndoshta tashi nuk arrihet bëhet, por në disa raste arrihet bëhet. Mm-hmm. Nga poshtë ngrihet qafë mitësh dhe futet një shiring me agje, futet brenda. Tak dhe triqet. Në qoftë se a del gjak, tregon që barku ka gjak dhe operohet më njëherë. Mm-hmm. Pra kjo është shenjë që vë barë jashtë mitre ose ekstrauterine. Pra këto janë ekzaminimi klinik dhe vendosja e diagnozës. Diagnoza vendoset së pari vendoset nga klinika, pa. Nga shenjat, nga të dhënat, antecedentet. Ato të ajo mu më ka vonuar, cikli kam këto, pa, kam këto, pa. Kam dhimje këtu. Atere, minjëherë, bëhet analize gjakut, mm-hmm. beta gonadotropina korionike, shikohet vlera asaj, ajo në javën e 6-7 është me 20.000-15.000, nërsa këtu del 100-200-300. Del shumë e ullet. Nuk është në tub, pa, është në, nuk është në mitër. Është ekzaminimet që thashmë mm-hmm. të gjitha dhe vjen diagnoza që ka ekstrauterinë. Është urgjencë obstetrikale, urgjenca mm-hmm. obstetrikale. Si mjekoni ju këto raste? Në qoftë se kapet në fazat e hershme, mm-hmm. mjekohet me metrotraksat. Është mm-hmm. një mjekim që përdoret dhe ajo e than tubin, e than mm-hmm. atë. Ndiqet shtrohet në spital dhe mm-hmm. ndiqet duke u mjekuar dhe duke u parë në ekografi. Si dhe qoftë, udhëheqës është beta gonadotropina korionike, është i kohësish dhe vizita gjinekologjike. Vizita gjinekologjike dhe ndjekja minutash e gruas, duke ndjekur gruan minutash. Nëse është bërë një dramë, ose nëse gjendja është më rëndë dhe kërkohet vje diagnoza më njëherë dhe mendohet se ka hemoragji intraperitonale, mm-hmm. ose hemoragji të brëndshme, atëre operacioni i suksesshëm i kohës së re me që e doni juve, është laparoskopia. Mm-hmm. Pa. Hapen tubat, mjek specializuar, heqin mitër. Mm-hmm. Ama në qofë se hemoragjia është e madhe, ama nëse ajo ka bërë recidiv, nëse është operuar për para, nëse ka aderenca, mm-hmm. nëse ka inflamacione, etjera, atëre është laparotomia, hapja e barkut mm-hmm. dhe shpëtimi jetës gruas. Pra, kjo lloj shtatzanie është të detyruar të mos vazhdojmë. Si? Të? Të mos vazhdojmë, të ndërpritet. Absolutisht po. Absolutisht po. Nuk mund të vazhdojmë. Po përkundrazi, duhet në mënyrë efikase që të vjetë me njëherë diagnoza, të meren me njëherë masat, përcaktohet me njëherë stadi dhe të bëhet një mjekim në një reanimacion intensiv në mënyrë që gruaja të shpëtoj me sukses nga kjo barë me shumë risk. Atëherë, doktor, mund të jepni disa këshilla për të gjitha nënat e reja që janë shtatzan, çfarë duhet të kenë kujdes, të cilat mos të shkojnë drejt kësaj lloj anomalie? Tani, unë nuk dua ta lidh mendimin që do jap me gratë me këtë anomali, ju uroj që të mos ta kenë kur. Megjithëse kjo është një në 50 shtatzani, një mm-hmm. në 50 takon. Po, mund të shatem këtë gjë me që dua të falenderoj që ma dhe mundësin për këtë. Unë dua të them këtë gjë. Të gjitha gratë që na dëgjojnë dhe vajzat e reja, dhe ato që janë në gjimnaze, është shumë e rëndësishme, është shumë e këshillueshme, është shumë e shëndetshme, që duhet të bëjnë një konsult me gjinekologun. Në të gjitha rastet kur kanë problematika. E konsulta me gjinekologun përcaktohet në disa faktorë. E para, mm-hmm. janë antecedentet ose janë historia që mjeku kërkon ke të marrë informacion nga pacienti. Në qoftë se janë moshë të re, kërkohet kur janë menarket, kur ka mm-hmm. filluar cikli, si është cikli menstrual, a ka lindur apo jo? A është i dhimbshëm si cikël, a ka flux, probleme të dismenores, a ka probleme të patologjive që janë menorragjia, mm-hmm. menorragjia, menometrorragjia etj. E dyta, shikohet ajo që është bas antecedenteve, shikohet bëhet egzaminimi gjinekologjik. Shikohet zhvillimi i uterusit. Egzaminimi gjinekologjik nuk është një gjë e turpshme, nuk është një gjë e paritshme, nuk është një gjë që bo, që kam bërë. Kjo është një gjë që duhet të eliminohet, të mos jetë një tabu të këto vajza të reja të jetojnë në këtë kohë, në Evropë, në këtë zhvillim që jemi sa. Mandej unë them që çdo vajzë e re dhe çdo grua detyrimisht është e detyruar
për shëndetin e saj të konsultohet njërë në 6 muaj ose njërë një vit. Ka shumë infeksione që vijnë nga autobusët, që vijnë nga koltuqet, që vijnë nga krevatë infektuar, që vijnë nga gjithë. E dyta, kemi shumë sëmundje infektive, kemi shumë sëmundje seksualisht transmetueshme. Kemi shumë raste ku vajzat vet lindin me anomalira, do të thënë lindin me çrregullime hormonale, ku jo të gjitha. O ja, un po ju them një shembull nga eksperjenca që kam. Un di edhe dua t'ju them, një përqindje shumë e madhe e vajzave vuaj gjatë ciklit. Kanë dhimbje dhe nuk intereson. Pastaj, vizita gjinekologjike shoqërohet me një instrument special që është spekulumi. Pa. Që shikon qafën e mitrës, që shikon vaginën, që shikon vulvën. Dhe un po dua t'ju them me vërtetësi, të më dëgjoni, asnjë infrastruktur, aparatur moderne e sot nuk ekziston edhe në Amerikë për të parë qafën e mitrës. Vetëm doktori, vetëm kolposkopia dhe vetëm spekulumi. Pra, për të përcaktuar një human papilomavirus, një kancer, një cervicit, një plagë të madhe të rusit, një infekcion, duhet vizita gjinekologjike. Pra çdo vit duhet të shkojmë për një kontroll tek mjeku gjinekolog. Nga mosha për çdo problem, bile unë duhet të them, të gjithë dhe në literaturë kështu thuhet, në mjeku juaj gjinekolog, mjeku juaj gjinekolog duhet të konsultohet. Konsulta është për shëndetin, për periodat, për menset, për gjendjen shëndetësore, për gjendjen seksuale, për shëndetin seksual dhe për shtatzanin. Doktor Shkëlqimi, të falenderoj shumë për informacionet dhe këshillat që ndave sot me ne. Shumë faleminderit dhe juve që më thirrët dhe ju uroj mbarësi, shëndet, suksese në këtë studio të shkëlqyer. Faleminderit shumë, kënaqësi që ishim bashkë. Të mirat. Për të gjithë ju që jeni të interesuar, doktor Shkëlqim Balilin e gjeni pranë klinikës së tij private Alfa në Lundër me numër kontakti 069 20 94 779.